mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites të dashur miq. Sot do të jemi përsëri së bashku. Në fakt, për sa i përket COVID-19, kemi 26 raste të reja në vendin ton, por ne do vazhdojmë të flasim akoma për karantinën. Si ka qenë karantina këto ditë? Në fakt, karantina është bërë më e thjeshtë fal teknologjisë dhe fal shërbimeve online që na janë ofruar këto ditë. Shumë produkte janë porositur online dhe shumë shërbime pa pasur nevojën të dalim nga shtëpia jonë. Në fakt, ka qenë aladini.al një nga shërbimet online që edhe për mua personalisht ka qenë diçka që unë e kam vizituar shpesh edhe kam porositur shumë produkte. Aladini.al një nga bizneset dhe një hapësir e Mirfield online ku mund të gjeni shumë produkte. Në fakt, të sot me mua në studio është i ftuar Valer Pinderi, i cili është CEO në Trade Albania. Përshëndetje Valer dhe mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Aladini.al, në fakt, karantina, si që thash, u lehtësua edhe faljush, pasi me një klik, me një klikim të vetëm, të thjesht, çdo produkt ka ardhur në shtëpinë tonë, pa pasur nevojën të dalim nga shtëpia jonë, apo jo? Si ka qenë ky proces? Interneti në përgjithësi na ndihmoi të gjithëve që këtë karantinë ta kalonin pak më thjesht, mm-hmm. Se çdo ndodhte po mos kishim internet. Dhe kemi dëgjuar shumë shpesh që të gjitha kompanitë kanë nisur të shesin online tani, por e thëna nga të bërë është pak e vështirë realisht, edhe ne pavarësisht se kemi 9 vjetë në trek, jemi 50 veta staff, që duket shumë e çuditshme kur e shikon nga platforma, sërish kishim shumë vështirësi për të operuar në pjesën fillestare edhe, mm-hmm. edhe në vazhdim. Ishte një tip kaosi që u krijua, pavarësisht se thash ishim përgatitur për të shërbyer njerëzve, po u krijua një lloj kaosi që nuk po dinim se si ta menaxhonim. Edhe ka pasur edhe shumë njerëz që janë zhgënjur në të vërtetë, që na vjen shumë keq sepse kur e mendojmë që kemi ndendur deri në 10 darkës duke punuar, duke sakrifikuar dhe pastaj disa porosi nuk shkonin në kohë, ishte pak për të ardhur keq. Kryesisht problematika ka qenë sepse ne kemi shumë produkte që duhet menaxhojmë. Pra, klientët shikojnë një produkt, dy produkte, po ne ndërkohë kemi 20.000 produkte të vlefshme për çdo njeri në Shqipëri. Çdo njeri, kudo që të ishin. Dhe janë mbi 300 furnitorë që duhet ta koordinojmë këtë gjë. Tani gjatë periudhës së karantinës na ndodhi një çudi shumë e madhe, sepse gati me 3 fish, 4 fish të kërkesave, ne kishim 4 orë në dispozicion. Ishte fillimi kur ishte orari deri në 1 që duhet të iknim gjithë në shtëpi. Ka qenë edhe ky kufizim patjetër. Nuk ishte, duheshim bërë domethënë 3 fish, 4 fish i punës, duheshe bërë në 1/3 e kohës. Edhe ne kishim shumicën e stafit edhe në shtëpi. Ishte një sfid që besoj të gjithë kompania do e mbaj mend. Edhe fillimi ishte thash shumë i sikletshëm, por pastaj neve arritëm të ta kapnim situatën, sepse duke qenë se kishim një eksperiencë në këtë pjesë, më njëherë morëm njerëz të rinj, ishim ndër të vetmet kompani që keni punësuar në këtë periudhë. Madje po që punësua, madje mbaj mend kur nisa të kërkoja për njerëz, dija se si ta ballafaqoja me lejin që kisha marr. Se kisha marr një lejë me emrat e njerëzve që do ishin punë dhe ndërkohë unë duhet bëja njerëz të rinj. Edhe kisha shumë të sikletshme se si do bëj. Po për fat të mirë nuk patëm shumë shqetësime nga pjesa e shtetit. Neve arritëm të imbulonim, se shikoni edhe në video, po thuj se 80%-90% e stafit ishim nga shpia. Kjo është pjesa kur në fakt kemi qënë në zyrë, por në fillim isha vetëm unë nga pjesa administratës në zyrë, edhe logistika. Pjesa tjetër ishte e gjitha në shpi, edhe ata çuditërisht kanë punuar më shumë në shpi se sa kur ishin në zyrë, sepse s'kishin më pushim. E kuptova. Ndërkohë, nëse bëjmë një balancë për sa i përket konsumatorëve, sa konsumator keni arritur në këtë kohë? Kemi një shifër? Po, ne në fakt kemi 5 platforma online që shesim. Aladini.al është më e madhja dhe tek Aladini i shërbyem gati 12.000 konsumatorëve. Është një shifër jo shumë e madhe për numrin total të Shqipërisë, por për ne është goxha e konsiderueshme, duke parë edhe historikun edhe trendin e rritjes që kishim, kurse portalet e tjera diku te 8.000 konsumatorë, kryesisht Bukinist dhe Beba.al. Bukinisti me librat pati një rekord shitje, besoj. Njerëzit nga java e 3 e 4 nisën të mërziteshin me lajmet edhe nisën të lexonin shumë. Nuk e kishim imagjinuar që do lexonin aq shumë edhe pjesa e bebave për fëmijët, pasaj duke qenë se i kishin gjithë prindërit në shtëpi, erdhi një pikë që s'po dinin më çfarë të bënin me fëmijët edhe
duhet të blini trendi, le të themi, shitjeve ka qenë tek librat, tek bebat, apo çfarë mund të shtojmë më shumë? Po, trendi ishte ajo që vlen të them, se neve i kemi gjitha të dhënat online, është që sjellja konsumatore ka ndryshuar totalisht, edhe besoj se do vazhdoj të jetë e ndryshme edhe në vazhdim, sepse neve pavarësisht se masat janë hequr, pandemia vazhdon, edhe nuk e dim se çfarë do ndodhë në të ardhmen, por ajo që parashikon ishte që ato që shiteshin vitin e kaluar, këtë vit nuk u shitën fare. Për shembull, një kuriozitet, tani duhet ishte duke u menduar për europianin, që asnjëri se mendon më ç'a po bëhet. Edhe neve kishim planifikuar të shisim televizor në këtë periudhë. Ndërkohë televizori është një produkt që ka ikur nga trendi, sepse njerëzit po mendojnë të kursejnë lek mbasa e blejnë nga dhjetori, por në fillim ishte Express te kafes patën një boom shitjesh, Express edhe bërzet e bukës, çuditërisht që ne nuk e dinim as ç'i kishim online. Aq produkti pa zhvilluar ishte, po në fillim çak ka pasur në Shqipëri Express kafeje, janë mbaruar brenda pak javëve. Edhe të imagjinoni njerëzit që ishin pa kafe, edhe që prisnin të vinte ekspresi, ishte një sfidë goxha e madhe. Pastaj nisi, pasi u qetësuan me kafe, nisi laptopi, ishte shumë i shitur. Në momentin e parë njerëzit edhe me atë kompjuterin që kishin në shtëpi, menduan se doja dilnin, po kur e kuptuan pastaj se sa punë duheshin bër prap, si puna e punonjësve tanë që në fillim pastaj erdhën morën kompjuterat të gjithë në zyrë. Nisi laptopi ti ishte shumë i shitur. Pastaj thash nisi libri dhe pastaj pjesa e fëmijëve që nisi të rritej shumë sepse u lodhën edhe prindrit. Edhe kërkonin edhe te fëmijët çuditërisht nisën lodrat edukative, një lodër që në Shqipëri për fat keq nuk ishte shumë e zhvilluar, ishin kryesisht PlayStation-i dhe pjesa tjetër, nisi të rritej edhe kjo. Sigurisht PlayStation-at edhe video game-et ishin rekord. Tek elektronika më sa shoh është ka qenë trendi apo jo? Po, te elektronika ishte kryesisht pjesa fillimit, pastaj kaluan te jo elektronika, ushqimet, po neve ushqimet nuk i nxorëm gjatë pjesës pandemisë. Përse? Po sepse do kishim pa mundur të menaxhonim, edhe duke qenë se ato kanë data skadence, kanë diçka pak më kritike për të menaxhuar, me atë fluks që kishim, neve nuk e nxorëm. Tani e kemi online edhe ushqimet, po sigurisht e bëm pak me një plan më gradual, se nuk mundet. Si thash, neve kemi 9 vjet, nuk është se e nisëm shitjen online se ishte pandemia. Jo, ju keni... Kështu që edhe planet, që shka përveç televizorve që në ndryshoj tipi i produktit, paka shumë ne vazhdojmë e tjetat plane që kishim edhe që kemi ndërtuar që në fillim të... që në fund vitit kaluar për 2020. Ndërkohë, përse përket produkteve, le të themi, pajiset të fitnessit, sepse pa tjetër palestat kanë qenë mbyllur, ose nuk e di, qëfar... Edhe ato, në fakt, kishin shumë kërkes, po ne nuk kishim shumë mbulim, sepse furnitorët në Shqipëri nuk janë shumë të zhvilluar në atë aspekt, pra nuk parashesin produkte për shtëpi, njerëzit nuk i përdorin, edhe duke qenë se nuk i bëjnë këto produkte, nuk i kanë për magazinat e tyre, importet ishin të blokuara në atë periudhë, u shiten shumë shpejt, pra edhe për shembull Puzzle-i ishte një produkt që shitej sapo e nxirnim online. Puzzle. Sepse donin njerëzit të merrnin të harxhonin kohën edhe sa nxirnim një puzzle, që e kishim shumë vështirë të gjenim puzzle sepse furnitorët ishin të mbyllur. Një furnitor nuk bënte dot faturën e TVSH-s, njëri nuk kishte financiere, njëri nuk kishte magazinieri, ishte shumë sikletshme. Po sapo e gjenim një puzzle, ai shitej brenda ditës domethënë. Ndërkohë doja të pyesja pak Valer për sa i përket informacionit që ka konsumatori shqiptar për sa i përket blerjeve online. Si e shen, pa tjetër shumë e rëndësishme, por si e shen, ka ndryshuar mentaliteti e të blerës online? Unë them që pandemia thjesht i ka bërë të kuptojnë pak më shpejt një diçka që ishte duke u kuptuar edhe duke edhe do kuptohet më vonë. Sigurisht një që ka që shpejt nuk është se shumë produktive, kërkon akoma pak energji nga kompanit, por ajo që shikoj unë është që konsumatori në Shqipëri është gati. Pra kompanit ose një bizneset e kanë të kotë në 9 vite eksperiencë që kam të pak të në shitit online, e kanë të kotë që javën fajnë konsumatorit. Konsumatori është gati, ditë blej, ditë përdor internetin, po ta mendojmë që gjithë në Elbenia në fund, kur nisit funksionoj si shduhet, aty i morën gjithë lejat për të dalë, që që konsumatori është gati. Ajo që nuk është gati, nuk janë kompanit. Nuk e kanë arritur do të investojnë sa shduhet në pjesën online, jo vetëm shitjet online, për gjithë shka online, edhe duke qenë se nuk kanë investuar si shduhet, ka ndodhur ajo që konsumatori nuk e ka pëlqyer, edhe nuk është atashuar tek kjo gjë. Por duke qenë se konsumatori është gati, unë i sugjeroj gjithë kompanive të marrin shumë seriosisht pjesën online, sepse është e ardhmja dhe
praktikisht do jetë si pa telefon. Kur ishte telefoni dhe yri telefoni, njerëzit kishin çik vështirësi të merrin telefonin. Edhe tani kompanit kanë vështirësi të qasen në pjesën online, po shumë shpejt do e kanë pamundur të punojnë pa pjesën online. Duhet patjetër. Siç ndodhi, po kjo ishte një muaj, po besoj 2021-shi, 2022-shi do e kanë pothuajse shumë të vështirë, edhe do duket që do kanë shumë vështirësi nëse nuk katashohen te pjesa online. Mirë, qëndrojmë pak te kjo që sapo the që shumë bizneset duhet i drejtojnë online-it. Ju jeni një kompani e suksesshme në këtë drejtim. Cila është këshilla që ti do t'i jepje bizneseve që duhet patjetër t'i drejtojnë mënyrës së blerjes online? Është çak ne si kompani, jo vetëm me Aladinin, sepse thash ne kemi një strukturë për shumë faqe njerësh, ju ofrojmë edhe të tjerëve shërbimet online. Pra ajo që shikoj unë, duke qenë se e bëj edhe vetë, se në përgjithësi njerëzit që ofrojnë shërbimin online nuk e bëjnë vetë, nuk e kuptojnë. Është që bizneset e mendojnë se unë tani do bëj faqen e shitjes online dhe gjithçka do marr fund. Është njësoj si të marrësh një licencë televizioni, e njëta gjë është edhe të kesh një faqe online. Nuk mjafton licenca apo fa ose nipti. Është njësoj e njëta gjë. Pra bizneset duhet ta kuptojnë këtë gjë që nuk ka sens të jesh faqe online. Unë e kam bërë për $100 faqen time online të parën, edhe po themi edhe tani mund të bëhen me ato çmime faqet e shitjeve, po jo vetëm të shitjeve, edhe të gjitha llojeve të bizneseve. Ajo që duhet të bëjnë është duhet ta mendojnë seriozisht të ndërtojnë kapacitetet njerëzore. Pra duhet investojnë tek njerëzit, që njerëzit mësojnë pra të si njërzore. Të punojnë online, si sepse si thash, pavarësisht se konsumatori është gati, nëse unë nuk jap çmimin e durr tek Aladini, po themi, nëse unë nuk jap mënyrën e durr për ta bler, nëse nuk jap sigurinë që ne kemi bër 14 ditë edhe në Shqipëri, edhe bizneset e thjeshta nuk e dinë që është me ligj, që 14 ditë ne kemi detyrim t'ia u kthejmë konsumatorit. Nuk e dinë edhe nuk e implementojmë, kurse ne duke qenë se jemi online, jemi përpjekur të kuptojmë se cila është mënyra më e mirë për ta bërë transparente dhe të besuar këtë gjë. Dhe kjo është e gjitha te kapacitetet njerëzore. Pra, duhet të rriten kapacitetet njerëzore dhe përveç kapacitetet njerëzore është pjesa operacionale. Siç u thash, aty po ta shikoni aladini.al, shikoni një faqe të thjeshtë, e cila realisht kopjohet shumë lehtë. Unë njoh qindra faqe në Shqipëri që e kanë kopjuar Aladinin, edhe nuk është çudi, edhe do vazhdojmë. Mënyra e paraqitjes. Nga mënyra e paraqitjes. Çështja është se nuk është ajo paraqitja. Ajo neve ndryshojmë pothuajse për ditë gjëra të vogla, por nuk është ajo, është njerëzit edhe struktura. Pra, një siç thash, 20.000 produkte, imagjino vetëm kaq me librat që ja marr me paketim edhe vendosje librash nëpër rafte. Ne kemi 30.000 libra nëpër rafte, të ndara në kuti. Që të imagjinosh një titull, po themi Homo sapiens Harari, një histori e shkurtër, po themi të njerëzimit, e ta imagjinosh ta gjesh në 30.000 libra dhe ato duhet të gjendeshin diku te 300 libra në ditë. Dhe jo vetëm duhet të gjendeshin, po duheshin edhe futur në vende. Domethënë, nëse kjo nuk ka një sistem, një mënyrë operacionale produktive është e pamundur, domethënë me 2-3 veta, me 10 porosi bëhet edhe nga shtëpia, siç e bëjnë aktualisht mijëra njerëz që shesin nëpër Instagram edhe në Facebook. Por në momentin kur flasim për kompani, kur flasim për investime serioze, duhet njerëzit edhe duhet pjesa operacionale e zhvilluar. Pra pamja dhe online është shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Ndërkohë, s'është ajo problemi. Jo, absolutisht, paraqitja është diçka që është e vlefshme, por nuk është. Patjetër, në momentin që mbarojnë këto, pastaj nisim edhe punojmë për atë shumë, po. Valer, përse për ketë ndihmës që ju jepni konsumatorit, patjetër mund të ketë një gabim apo diçka tjetër, sa pranë konsumatorit jeni? Ne këtë jemi përpjekur të bëjmë, domethënë prandaj thash që më përpara që edhe pse ne u lodhëm deri në 10 të darkës, kishte njerëz që me të drejtë zgjinjeheshin. Edhe ai s'do t'ia di fare se sa u lodhëm ne në fakt, sepse ai pretendon që t'i shkojë klienti në orarin edhe në afatin e caktuar. Dhe në këtë aspekt neve kemi bërë atë që e para e njëri japim të drejtën e kthimit pa asnjë arsye. Pra konsumatorit në Shqipëri kurdo që ble, pa asnjë arsye ja japim. Edhe këtë me furnitorët kemi vështirësi, sepse gjithmonë na pyesin si do ta kthejnë kotë, do bëjnë shumë gjëra kotë. Transparenca është 100%. Pjesa e transparencës edhe sikur të kemi bërë një informacion gabim, ne shkojmë ja marrim Konispol, ja marrim produktin edhe e paguajmë ne transportin sepse kemi bërë ne gabim. Pra kemi vënë transportin gabim, kemi vënë çmimin, kemi vënë gjithçka. Kurse nga ana e bizneseve ne tani kemi hapur marketplace Aladinin. Edhe çdo kompani që ka faturë tatimore, sepse kemi shumë që vinë pa faturë tatimore që duan të shesin, mund të shesë tek aladini.al me thjesht 2990 lekë në muaj. Pra, super. Atë dyqanin që e kishin all këto bizneset ne japim me kaq lirë, 2990 lekë në muaj dhe gjithkush mund të shesë tek Aladini aktualisht. Po prapë është produkti ai që do shesë, jo faqja, kështu që duhet vazhdojmë të punojmë. Mirë, Valer, në këtë kohë Aladini.al çfarë ofron? Çfarë mund të themi para se ta mbyllim?
Po, tani duke qenë se është po afrohet festa e një qeshorit pran, janë njerëzit që po blejnë dhuratat e fundit për fëmijëve, ne kemi një fushat të dedikuar, kemi mbi 500 produkte për fëmijët, edhe kemi këtë opcionin Aladdini Express, që tani e nxorëm, se kur ishte pandemia nuk e bënim dot, që mundet ta çojmë brenda 2 orëve. Pra, jo të gjitha produktet, ato që kanë etiketën Aladdini Express, ato njerëzit që duan të blejnë për dhurata për fëmijët i kanë direkt disponibilat. Transporti është vetëm për Shqipëri, Valer? Shqipëri dhe Kosovë, ndërkohë bukinisti për librat mund t'i blejnë të gjithë botën, edhe ne kemi goxha shitje në të gjithë botën me njerëz që duan të lexojnë shqip në fakt. Super, super. Mirë, Valer, unë falenderoj shumë për këtë informacione që na dha. Aladdini.al mbetet ende një nga faqet të preferuara të mia dhe patjetër të shumë njerëzve që duan të blejnë dhe të blejnë me cilësi. Kështu që unë falenderoj shumë dhe shumë suksese në biznesin tënd. Faleminderit. Ishte kënaqësi.